Një sekund, të lutem, kemi një zotëri drejt për drejt, jam të ralla komunikimet me konsumatorët, prandaj do doja të shkëputeshim pak. Keni siguri? Po ne kemi hallën e fëmijëve, nuk kemi hallën tonë, se ne. Kan bler? E konsumojnë? Për fëmijët janë shumë të ndarshëm. E konsumoni ju si familje? Po. Kemi konsumuar vazhdimisht. Kur ka qenë? Të për ju keni bler? Jo, nuk e di, se ne nuk e dim se kujt i thon Vudi, kujt i thon këtë. Kur ka qenë hera fundit? Bëhet fjalë për salcishet Vudi. Nuk e di, nuk më kujtohet, se nuk kam si e themi, sepse... Po do shkosh ta kontrollosh frigoriferin, ke merak, je në alarm. Nuk e themi, se nuk e themi dot kur e kam marr, kur e kam konsumuar. Je në alarm, je në panik, do shkosh ta kontrollosh frigoriferin kur t'ikësh në shtëpi? Patjetër, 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 përderisa edhe ju keni dalë, jeni të shqetësuar për këta probleme, edhe ne duhet jemi shumë më të shqetësuar, ne konsumatorët. Edhe është një diçka... Që është problematike për të gjithë njerëzimin, jo vetëm për ne. Kush e bën pazarin tek shtëpia e zotërisë, Armina? E bën zotëria, e bën zonja, e bën familja? Kush e bën pazarin tek familja juaj? Po, e bën nësja qunit. Okej. Do të na duhet të komunikojmë me nësja qunit. Sepse edhe unë, shkojmë edhe ne, nuk e diskutojmë se i ndihmojmë shtëpinë. Ju keni fëmijë në familje, e konsumojnë fëmija produktin? Unë kam qunin, kam të madhë. Dhe më thonë, kam 36 vjeç, por salcizit kanë konsumuar vazhdimisht. Kanë konsumuar vazhdimisht, por nuk e dinë të kërcënuar nga prezenca e ushimeve? Të shi përderisa ka dalë, jemi të kërcënuar gjithë, jo vetëm unë, si popull. Po merre nusën në telefon, thuaj, dhe pyete, a ka bler salcizë Vudi për fëmijët? Të skadurë, po jo. Do e merre nusën në telefon të apyesin e se ka bler salcizë Vudi për fëmijët? Nuk e kam telefonin, e kam lonit, se du të akshe mërë me gjithë që. Okej, Arminda, mbetemi në lidhje. Mbetemi për këtë problem.